dyqerim si e morë vesh për ngjarjen që Klajdi kishte abuzuar me vajzën tuaj? Unë mbas e mora vesh që gocën e kishin thirrur në rajon. Kur vajta në rajon, aty e mora vesh çështjen e Klajdit se çfarë ka bërë. Ne s'kemi patur asnjë lloj raporti, çun lagje, i martuar ka qenë. Me kë jetonte vajza, me ty apo me bashkë? Vajza jetonte edhe me mua dhe me të jemen. Çfarë të tha vajza kur e takove pas ngjarjes? Më ka përdhunuar me dhunë. Ku është vajza? Ka marrë shërbim social, është trajtuar me psikolog? Po, tashi vajza ndodhet tek e motra në Selit. Ata thonë që ne do ta marrim për nuse. Kush thonë që do ta marrim për nuse? Klajde. E jeme Klajdit. Bilem ta shishin me mua për këtë problem kishin erdhur, unë i thash, vazhdoni si është e mira. Si së më pjëtët, s'kini pëse më pjesni. S'kisha shqistet. Vajza ka ishën e lidhur me Klajdin, ka patur raporte më përpara? Nuk di gjë, ajo tha që më ka përdhunuar me dhunë. Nuk di gjë. Po e jo maj Klajdi, qëfar të tha, qëfar kërkon të nga ti? Ne e tha, vajzën të ne do të marim për nuse, tha. Qëdhimi është ta që të lërojmë djalin. Po ju, jeni dakord nëse djali del nga burgu të martohet me vajzën tuaj? Ta shti, a i përderi sa si e ka bërë këtë, do shtan, ka menduar të marë për nuse. Pavarësi se ju ka qeni martuar, ka patur edhe një fëmi, për këtë nuk di qatë. Po ju mendoni që Klajdi mund të mbajë dy gra, apo me po mendoni që Klajdi të dajet nga gruaja aktuale dhe të martohet me vajzën tuaj? Po, tani që ne e tha, atë nuse nuk e duam tha, ne do marim gocën tënde, tha.